Shqipëria është një parajsë e madhe fiskale. Analisti Ilir Demaliev tha se Shqipëria është një parajsë e madhe fiskale. Arsyeja sipas tij është sepse nuk ka kontrole, nuk ka banka dhe nuk ka shtetës së drejtës. Offshore është një fenomen mbarkombëtar dhe nuk ka filluar sot. Është e rëndësishme të flasim për Shqipërinë. Prandaj, ka dalë edhe ligji i ri i Bidenit për udhëheqësit në Ballkan sepse ato para janë bërë shqetësuese. Me këtë rrugë po forcohen grupet kriminale. Unë mendoj se nuk ka nevojë për analizë sepse Shqipëria është një parajsë e madhe fiskale, sepse nuk ka kontrolle, nuk ka banka dhe nuk ka shtetës së drejtës. Ne jemi një lloj provincë humbur që bën gjëra me marrëdhënie klanore. Pas 30 vite Shqipëria nuk funksionon si shtet. S'ka nevojë për Pandora Papers për të parë korrupsionin e politikanëve dhe gjyqtarëve që thonë se pasurit ua ka lënë gjyshja. Nuk bëhet dot pasuri me rrogat shtetërore që kanë këta, ka thënë Demalie për mediat.